Na kena ordh edhe me jo qitë në një banej strej. E ka pagu dikosh. Edhe me u largu pe këtuvit. Që të, o kam pjesa ku ku e kam bot dushin, dhe me thonë këtë pjesën këtë, që është një gjendje e ronë për sytë. A je bo goti? Po, po. A nisëm nga ka doli? Sa me beso. Ha? Sa me beso. Djali jenë. Se që është zotit, ka njës mirë, halom. I shalë. E në kam djath, që është. Që të kuzhinën, edhe këka e lezeqme kështë. Që, që ketë ka mungu ma sëmë ti, që atë e pas ke mu pastru. Banjë ku ka shumë e mirë. Përshëndit e dashur shikues të zarfi i mërgjimtarit. Para një jave ose dy kemi qenë këtu të një familje, tek një grua, e cila jetën me vajzën e saj. Burri i kësaj familje ka vdekur para 5 jave. E janë mbetë në gjendje të rënd, në një shtëpi prej guri. E nuk kanë as banjë. E na përshkujna, po e vizitojna prap, edhe po ja dhojna një lajmë të mirë. Edhe po shpresojmë që i gjenë ato. Hajde. Për qa keni nevoj diçka që një të regu të naturëve? Për ushqime, për. Për ushqime, ushqime të kena pru, për diçka kështu ma... Në i banes bëllute. Banes me qera. Më jek për këtu ujta. Më jek për këtu. Që të salën e keni veqa? Që ta unë ka bon kënjati. Që ta jashtë, ta më ka dhe gjerra. Që ta? Që ta? Edhe këtë dhume në pashvezushme, a? Ja, kjesë ka për gjë. Kena me bo thirje të donaturët. Për një banes. Për një banes. Për një qitë. Sa ma shpejt. A të e paskeme. Voj, Zoj. A moj? Që, që shi? A i mundur. Alla, ka pak te? A i mundur, jo, në mërzit. A i e mirë, që ho ban? A i e mirë, a i e shnesh. Që te, që shi? Që shi? Që ho ban? Kur gjallë, da që shte. Që shë bukallën? Pa i mirë, me sa. Që shi? A i e mirë? Që te, që shi? Që shë bukallën e? Që është kalut për Bajram? Mira? Tja je mirë. Mirë që është për Zotit. Me gëmëtarte, te. Kretë, mirina. Shala Zotit, tronë ty e me gëmëtarte. Të kanë që selon kretë. Ani, faliminere, spiteje, pja tyne. Faliminderit. E nashtë ajena vënu pak. Ja, ju. Po, na kena ordhë edhe me jo qitë në një banej strej. E ka pagu dikosh. Edhe me u largu për këtuvit. Ani, Zotit, jo rëftë. Ty e ata e, amen. Kush ka dhënë centri. Unë e vajzës tonë vetë se i kom të regu, ma heret. Puh. E, nësë ta shpimorëm e përshkujnë atje. A ban ashtë? Ani, ani. Ani, merë që a keni me morë diçka kështë, na e qëndës e elementare që a keni kështë. E tani për gjona tjera që a keni, e paguina një këmbjo se një diçka edhe ja u bonde atje. Okay. A ban ashtë? Ban. E, unë e po hi edhe njerë me kamën monin, pjo të regej shikuzve se ku këni boje të esën dhe rritasht. Ndoshu njërës mirë, kjo është shtëpia, cëllën ka jetu dhe rritasht, është një shtëpi për i gurit, që fatkecish nuk i plëcen kushtet për jetes. Që të, o kam pjesa ku, ku e kam bot dushin, dhe me thonë këtë pjesën këtë, që është një gjendje e ronë për sytë, po shëqyr për Zotit nuk kanë menajt më këto, se ka njërës mirë alo, edhe i fajnë dërujna. A je bo goti? Po, po. A nisëm nga ka doli? Sa me beso. Ha? Sa me me beso. Djali jenë. Shëqyr Zotit ka njërës mirë alo. Ishalla, ishalla. Shëqyr ka njërës mirë. Ishallah. Neve na bahalal se na vënu pak, po se para bajramit mi qua atje. Po s'ke na pos mundësi se na kon shumë ngarkun. Po shëqyr për Zotit tashtë. Faleminderit shumë për teje, për mërgjimtarve, kush ka dhënë centin e fundit. Amen. Shumë faleminderit edhe për juve që keni bosovër. E që që këmë thonë s'ke na milon keq. E tani që shtashtë edhe maheret e porositëm një këmbjo se një diqka. Po, që ta mirë dhe bjerë me qëve. Po, mirë dhe qëka dhe, a o kone kush një o qilderën, veqin a kona? Po, po. A po? Po, krejt, katuni. Katuni e në kona? Po. Mashallah, anë i mirë që ja këna bo me dije që jeni gjallë, alo. Po. E, na pjo prejsim të kjerri edhe po nisem i ka dole. Po shkojnë në banes. Djali jem. Hajde, pjo prejsim për jashtë. Zuja u gëzu shumë, nuk për i besuat që kam shku në banes.
E unë e shëtë zajrasi, mi falneru juve kejtëve që po vërdonim, ja u këthi busjeshtë në këtyne personave. E na po i prejsim të rejë sot vinë, edhe po shkojna po i ratu në një banes tre. E për ndryshe, Zoja ka përmanë që vojza e soj është në praktik, mirë po jam informu që ajo është në punë, e jo në praktik. Po e kam gatru praktiken me punë, shtu që kë është edhe një tjetër lajmë i mirë. E na po i prejsim dhe i sa dalin, edhe po nisem i ka dalje për klinë. Hajde ka dalje. E, inshallah, si ju bjen një këthi këtu? Inshallah. Inshallah, bo, që shkini qefje? Inshallah. Jure u zërti ty, a ta. Amin. Amin, amin. Hajde, a hypëm që ato? Hajde. Hyp njona, ne njona kësajde. Hajde kësajde. Inshallah, bjen, a hypëm. Ok. Kujdes. E tash po nisemi, po shkojna drejt klinës edhe po i rehatojna në vendbanimin e ri. Na u ka bon nxet. Ty ja pa pjenë të? Valo. Ta bla dhe si trumë të nga të një të të. Amen, bashkë me juve. Amen. Si nga të i dhjek. Nga qitën së lërmis. A, ka dalëse se këna po një halo që shështë? Me rënjum. Të këqyrëm. Mirë të qytete i mirë, Klina. Hajde. A kena lefti jo, a? Jo. Cëllën katë është? Tretë. A tretë, okë. E të jafi qëllësin. Mërë, Zoj. Mërë. Qële. Që të dhe? A. Së ashtë, hadë me kom djathë, o jelë. Hedë me kom djathë, së ashtë. Hajde, o, bismillah. Ah, mashallah, mashallah. Mashallah, sa e mikë ka. Ah. Apo të pëlqen? Po. Këshyre pak, hadhe e këshyre në bashkë. Po. Qëtë e paska një balkan, përvejës me dole, me qitë të ishë atë më tërë. Po. Qëtë kuzhinën, edhe këka e lezeqë me shto. Hadhe të këshyre më dhe dhuma të nej. Salurën e pasit bëllë mirë. Në zemën e pasit në rrymë. Hadhe që sale. Do dhe me momës, apo? Që të pasën e flajt? E momë. Do lopën e pasë, kejti pasë, këtë anat mirat. Nga dzitë, shoda dzitë i tronë. Amen, amen. Kështë ka dhonë? Amen. Cënë të dhe bashkë. Që edhe që kejtë që të ka mungu masë shumë ti? Shoda ti qënë. Që kejtë që ka mungu masë shumë ti? Që atë e pasë ke mu pastru? Banjë ku ka shumë e mirë. E edhe të natë mirat. Mirat gjithë. Vecin shola ratuni. Inshallah. Hadhe shkojnë a ullën pak që ti. Në salën. Qëtë e pasit edhe një o tjetër. Qysh për një ish ka zëmë? Mirë, mirë. Po të pëlqenë? Po shumë. E, shë që për i zdo tjetë.
na i falendrujnë edhe publikisht ata që janë nëmru. Allah, nuk e në vanu shumë. Isha Allah tronë ty e ata, mërgjimtarë të krejt, kush ka dhanë? Amin, kejtëve, inshallah. Centin e funit. Edhe ta shtu besoj që s'ki me pos probleme, edhe janë të anët mirat. Edhe, isha inshallah është hajrë edhe bëhë që shka thonë zuti. Inshallah. A ki në e kërkisje të nesan? Ja. Na? Ja. Ishë më të dzekec? Ja, ja. Jo. Mja dije që shpëni ishte? Shumë mirë, fajndejë që më prej krejtëve. A, për të përqemeni, ti e ke po mas fori? Po. Të këmdojnë ty vetë me zirë të. Edhe, të besaj që kini më ratu. Fajndejë që. Inshallah. Zotë të dhoshë ndetë. Zotë, inshallah, tronë ty e me gjimtarë të kush ka dhanë, se në të në fundit. A pritë që këna morë, se që ke stonë ja. Në këmë thonë më si kalëzë? Ja, ja. Se ja, ke prita? Ja, dit. S'ke dit? Ja. A ke dit që këna morë, bile? Po, qështë, ja. A, ne vishë në sholla ratu, ne. E na aspi morë ma shumë ku, pjullojnë a më ratu këto. Edhe qështë që thamë ma jetë, e merdhe në kombin një qka që mi pru atë sanë. Po, vi prun të isha, për mëmë. Na pagujnë aja to, së problema to. E pis, ti vishë ratu, edhe knaqër. Inshallah. E na vina inshallah, më sa fërta në nëndit, e pina dhe kohë, në qërë. Qështje, jali jenë. Zotë i drujt. Edhe ty. Apo na pa halalë, se po qëvëm na, se kena me shkuvët e familje tjera. Ane, ane. E këtu më qita manet që na kanë lomë mërgjimtarët. Amin. Edhe ty edhe mërgjimtarët. Ratovë, cimë banis, e na po qëvëm këtë dole.